Mirë pra, dakord. Si shon dhe populli Vlorës, kompetentit na fali. Ska problem, se gjeta, nuk e gjeta, nuk e gjeta vetë. Vjen kesh të shi? Zonja dhe zotrin, për para jush, visja nuk cena e. Ja, ej, ju përshëndes gjithve me modelin e flokëve të visjanit. Do të thonë, është fundi botës, bisht plumë 2016. S'kam pa... Visjan, ke provim dhe do të lexosh me qetësi në shpinë e çunave. Kam pasur 8-vjeçare, kishte emrin Agathulla, ja këtë modik. Vision, yeah, how are you? Si jeni? Ça bën? Alberto? Alberto? Ha, si jeni? Ça bën? Mirë? Ha. Shikotesh. Shna, ej, kujdes se Albano. Gjevi fjalën çfarë thotë? Ik atje ik. Albano. Ti vrit një miz sa herë që thua diçka të mençur. Ke hall. Tash. Në shpinë time ka shumë zhurmë sepse kam harruar çezmën hap. Okej, ti s'ke shtëpi fare. Bëj shaka, vazhdo. Tash, kam harruar çezmën hap dhe un kam provim plako, duhet mësoj dhe gjeta shpinë më të qetë këtu në pallat. Këtu. Kjo jona më? Po. Kjo është pia më qetë? Po. E, i kjera gabim. Sjemi nuk shqyumi për shpia qetëne, sepse bëjmë zhurmë. Albano bën zhurmë, unë bëjmë zhurmë. Bëjmë zhurmë, ne bëjmë... Ti ke provim? Po. Edhe qa? Kam provim, unë burë, kam provim shumë në tritës për të marrë. Se duhet t'i shpjegoj t'i qka... Ti je komplet budala. E di pse? Pra nda janë provimet, që të tregojnë ty se sa budala je. E kupton? Pra, bëhet shqyqyr që shpikur provimi që të jepet, të mos e bësh dhe të konstatosh sa budalaj që je. Hajde, budalaj. Ja, unë i kam bërë të tëra. Prit pak, po prit. Dallon, budalaj me... Që ke bërë të tëra, Dima? Po prit, po prit. Provime to. Ha, po shiko, se budalaj e mund që të bëhem i zhuar e budalaj? Po ku ka më mirë se ti jesh budalaj, budalaj? Po kur e budalaj, së mërë vesh kur të fuzit, vla? O ti qunë, na shpjegoj dhe njërë tashi, qa do nga ne konkretishte... Së po të marrë vesh. Dua të mësoj këtu, a plak, se kam provim. A ka mundësi të marrë një pak qëtësi të mësojnë? Po më ku me mjot qëtësine, unë jemi të shmëndur nga natyra, Oder Basti. Po ku të shkoj e burë, ke familja Laknorit, shkoj? Po mjoma, më falë, në qëse të shkote Laknorit, shkote Bajkajt, poshtë. Bajkat, Bajkot. Bajkot. Jo, mërë burë. Po mirë, më falë, pse nuk shkonte Eran Sojli, sa ishi mënqër e familje intelektuale, mëson rrat aty. Po jo më bërë, ata s'shofin më bërë, ata thynë gjonat në përshpi, gatrojnë shpit. Po mirë, shkote Pitarkat, e ke qëtësin në gjep. Tek familja Pitarkat, Juli, je ambasator sot. Mirë, mirë, dakord, dakord. Dakord, dakord, të shi, shiko, që shi e shmo beti. Atër, neve, pavarësisht se jemi një shtëpi tepër e rrëmujshme dhe zhurmshme, zoti Visjan, neve premtojmë, që neve do të të krijojmë gjithë kushtet e tua optimale. O zoti të dovë ditë që ti... Po qa studion dhe njërë, se na bite fare ti? Kam lënë shumë vështirë plako, pyltaria progresive me progresion të ullët në tërkën shkatëror. Vëllimi dytë. Si ishte dhe njërë, ma fa dhe njërë. Pyltaria! O, Lale, pyltaria progresive me tre këndësh, me progresion të ullët, dhëllimin ty. Dikush më thot mua të shri, që qa është pyltaria, që ta marrë veshë që më du të le qëtësi këtë njëri ju. Pyltaria progresive me katror në tre këndësh, pjesim për dy, dhëllimin dy. Êshtë kjo lënda mbaron, shkollën e lartë, e kupton për të prerë gjëmba në bashki. Jor, jo, dal... Êshtë kry, e një shparë. Jor, jo, dal pyll asun. Je ndihmës lulli shtarë. Më falë, ku do t'ullës? Eja, ka mundësi më ndimojsh të shi? Po. Po të bënë zhurë më burë? Jo, do t'ndimojmë, mërë Visjan, si do t'ndimojmë. Mos lem në shokën dhe betë pyllas. I se ko, bravo. Pyllas. Ku do t'ullës? Albano, t'lutëm. Ku këtu? Atje, shiko, mos i ulli qikë në mes që se mos levizim ne? Nuk është probleme? Jo, po s'do levizim jo, do mani qëtë cipër. Dakord, jani, këtu në jemi dhe... Po pse në rast për shemë të mahajt një qumësh me konfleks, ma qa do bitë vdes, mos leviz. Haje ta shi plakë dhe ri pastaj. Ullu Albano, ullu. Ullu Albano, qëtësi. Qëtësi do... Ropsh, se është problem. Shiko, se gjveni zhurmë si taftuf. Êshtë dritarja hapë. Mëllu qikë. O, ju hongërt mortja! Ma keni qëtësu Visjanin! Ma zota bim shpin nga ato me vezë, shu si studio muzike, që ti esh bob fare. Jo, ma s'ka nevoj mirësh. Jo, ma që ti esh mirë, që të besh pylla si vërtet, do me tha. Më falë, do mbash qëtësi Albano? Po mbanë qëtësi? Po më falë. Të shi t'i kujtonë se zgjojën, ke 4 herë që po fëndë, burë, me në gjojë, burë. Kush fëndi, ma? Jënë Terezi, ma? Ka mundësi, ma qëtë se kaq, zdi veç vdes. Kotë fare, ke 4 herë që fëndi, do kemë turbë nga ty unë shpitime. Mua po meri nuk fëndi, rërë, lëshoj, kështu që... E, mirë, vazhdojni. Lale, vazhdojni ju. Të digjit pente pyllit, kështu plak. Qëtësi. Po vjen edhe një case të njëshë ka i zhumë. Cip, ka mundësi? Case të njëshë? Këtu të mundësi.
Jo, s'ka faj, Shketi, nuk ka faj. Dal t'i flasim atyre në Spanjë, se këndoj një himni ata. Oh! Carlos! Juan Carlos! Albano. Satos dhe fakapos! Se, do bet pyllos, Vifianos! Se kush po për tem fjera, por thuj, u le qik zani në burë. O, Vifiana, kjo arë me mësua me tal trapin. Hajde pra! Pso, burë? Po, kush po për tem fjera, po të shi, jo po, në malësi. Që të të bëjmë ne? Po pëse për tete, burë, atë mësojmë të shinet. Po kush po për tete, burë, ti për atë shmen! Po! Qëci? He, zoti madhë. Tashi fillojmë, tashi fillojmë. Tashi. Juli, kërkoj Albanos të kujtoj një këngë që ti nuk e di. Më qa ke, o Albano, po amë një gjoqë për të trasëm? Po amër, po ka trasëm, po që s'kjellur, bu! Po ka po përmë, hëmë që do, që për trasëm, bu! O Ljale, o Albano, hëj, kemi... O vlajte! Aj, tu dhe aj, motherfucker, tu, për që s'kjellur, bu! Po jo, po jo, po s'kjellur, bu! Ljale! O për po trasëm, tjetin, o vla! Jam tu, o Albano, o tu t'pak tu! Juli, Albano, Juli, Albano, Juli, o Albano, po Albano, jo, Lale! O Albano, më fal, më fal! Më fal, më patjetër kur thret, ja bojër, çakra! Se mor vesh po dëgjon. Ai, do me çakra! Po për burr. O më martof nënën nga fillimi, bak, haj. Na fal, pylli, vazhdo. Jo, më falë unë që po jo bezdisi juve në muabetin tuaj. Po jo, burë, po të robi thot, qaka? I am going to the first page. Dua ti kërkoj Albanos, di qka, burë, po se s'ja themi do ti? Hemo! Van, a thiri kushe? Unë se thira më bërë. Unë se thira më bërë. Metallica, mo, nothing else matters. Ti nuk dijes me ma lypë për pushë, e? Si që e kanë ka pylësat me shkollë të lartë, pas kanë sy edhe në... Kue pëmërë? Aste se gjepur, sa t'kam dash më i t'bëfsha... Hop, hop, hop! Hamo, bro. Hamo, s'di gje, bro, kush është? Hamo, gjeti, ha gjeti! Hamo, gjeje! Simfonia 9 e Beethoven. Jo, ishte 6-ta. Ne. Ja vetë ta dish. Vetë ta dish. Bravo, bravo. Ej. Ej. Nuk bëhet shumë plak. Nuk bëhet shumë. Si mund ta mësojmë për a mund të mësohet provimi kështu? Mësohet se lutem me si ti si me çet 3 vjeç apo? Shka. Hajde mësoj ti. Hajde mësoj. Çka ka më nuk ta mësoj. Hajde mësoj ti ja, lexoje këtu. Për mua zhurmë sa dush. Jo, sa dush o vllai. Gjithë duçi. Albano, Albano. Vetëm ti. Vetëm ti e di formulën se si t'ja blokosh genialitetin Visianit. Ne kena mësu stadium. Farnemi gjysa njerëzish. Unë kam mësu jerë në miting të PD-s. Për zotin, mora 10 matematikë në miting të PD-s. Hajde, më trego mu këngë me zhurë, me gjitha e t'i gjejun. Më trego këngë mu, s'ka problem, se i gjejun. Do me thënë si që bëm ne, po ti tregoj me zishti, bëm zhurë. Me zhurë, mo, me zhurë. Mirë, dëgjo. Po e gjede do të këngën. Ha. Makina e memorjes. Po.
orkestroi Alfred Kacinari. Po. Teksti Jorgo Papingji, këndon Ardit Xhebrea. Titulli këngës është fjale e pare refrenit. Makine memorjes vazhdo në kujtime, në qastet e jetës që rendëm të dy dhe videt. Ha, cila këngë është? O, lale, edhe një. Makine memorjes. A, saj trash. A, më mësot, mësot. E, Visjan, gjo vajnë. Makina e memorjes. Aha. Orkestroj Alfred Kacinari, tekst Jorgo Papingji, këndon Ardit Çobani, Ardit Xhebrea, sjegaj. Makine memorjes, vazhdo në kujtime, në qastet e jetë. O pja, ku i gjenë katë vështira, më bujtë. O ta fusë tikën këtu, ta nëzirë në durse. Makine memorjes. Se kam, do më thënë, këta që përsëritë shumë i fjalë, janë me të futë me këto. Mjep në i ndimë, mirë, gjë këta. Drejko, vla, Hotline Blink. Ku e gjete, morbu? Po gjete, më se duket, kjo është duket. Po si e gjendë me një hu, nësa këtë makina e memorjes, nuk e gjendë dot? Se ka për plak, më vjen i gjo, më vjen i tingus. O lane, se ti studion dhe për pyllë, se dish po bëndi, është të lene mes të pyllit, e tu ashtë ku është pylli këtu? Nësa po t'jesh në Sahara, sua, mba ka era pyllë, 2000 km largë. A jenë të rezimë, Visjan, mu zhduk nga shpia, Të lutem, a hiq njëri. O pja, kështë shumë e vështirë, la, a shësa e vështirë, la, shpën burë. Jo, ma mësova, unë që. Qa mësova, dhe? E mësova, pylli është me pëmë, thotë, tu o si gjohë, ka që. Si mund të rishë 2 orë të mësu, pylli është me pëmë. Edhe 37 faqe, si të aji, si të filmi The Shining me Nicolas Cage-in. Qa thumë, burë, qa thumë? Asi gjo, nuk kam të bëj asi gjë me të. Fala, kam uci, o Visjan, të bëjmë një lojë këshu publiku të të këndoj një këngë, po e gjete e je i mëth. Po, ma, po, unë gjete gjitha, po. Shiko, 200 veta bërë një mëndje për të kënduar një këngë. Makine memorjes, 1, 2, 3. Makine memorjes. Do kënoni gjitha, po jo, 1, 2, 3. Makine memorjes. Stop. O, teta, pëse s'këndon dhe të? I'm watching you. I am watching you in the eyeball. Oh, oh, gati. Po mos i kon gati botës. Fal. Ai ti fal. Fal. Ishte një makina me vaj. Si shkë këngë më vllaz. Nga vini ju jerë. O visa dikse ta çojmë post, vaj, ikse ta çojmë post. Ika vaj. Me ato flokë më burë bab. Qa ke, mos më shaj flokët më... A, s'paske i ka koma ti? Flokë presh. This is a knife.